I nderuar kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotri Ali Ahmeti, i nderuar Bab Qerim, i nderuar kryetari i Shoqatës së Veteranëve të Luftës, Zoti Fazli Veliu, të nderuara familje të dëshmorëve, e nderuara kandidate për kryetare të Komunës Tetovës, zonja Teuta Arifi, i nderuar bartësi i listës dhe kandidat për këshilltar komunal, të nderuar qytetar të Drenovcit, Porojit, Gjepshishtit dhe Gjermës. Fillimisht më lejoni t'ju përshëndes në emër të shtabit qendror zgjedhor dhe të përgëzoj shtabin komunal zgjedhor për komunën e Tetovës për kampanjën të cilën po e zhvillojnë këtyre ditëve këtu në Tetovë. Kampanjë model për gjitha subjektet politike në Republikën e Maqedonisë. I nderuar shef i shtabit komunal, ju në fjalimin e juaj theksuat që është tubimi fundit për Tetovën. Dëshiroj që ju bëj apel të gjithë sa jeni këtu të pranishëm, veçanërisht shtabeve vendore, që edhe këtyre ditëve të vazhdoni me aktivitetet ashtu si që keni filluar më 4 mars, të vazhdoni me aktivitetet deri më 24 mars. Kjo periudhë që ka ngelur deri në zgjedhje është periudha më e rëndësishme e kampanjës. Ndoshta ndjeheni pak edhe të lodhur, por në këtu duhet të koncentrohet e gjithë energjia dhe të vazhdojmë me gjitha aktivitetet ashtu si që keni planifikuar ju në strategjinë e juaj. Ashtu si që mund të vëreni, kampanja jonë ka marrë edhe kulmin në çdo vendbanim, në çdo komunë dhe në çdo familje. Kampanja jonë dhe strategjia e Bashkimit Demokratik për Integrim në qendër ka qytetarin dhe ne duam në përmjet programit, në përmjet ofertës, në përmjet kontakteve të arrijmë tek çdo qytetar, me qëllim që çdo qytetar i rritur, i moshës madhore, që ka të drejtë vote, të dëgjoj ofertën tonë dhe me 24 mars të votoj për të njëjtën. Të nderuar të pranishëm, këtyre ditëve ju do të dëgjoni edhe ofertat e subjekteve tjera politike. Do të dëgjoni ndoshta edhe për programet, kuptohet nëse i kanë programet të përpëluara. Ju do të dëgjoni edhe për projekte konkrete. Mirë po, ju duhet gjithashtu të vlerësoni se cili prej tyre më së miri do t'i realizoj pritjet e juaja. Këtyre ditëve kemi dëgjuar edhe për ofertat e subjekteve politike, veçanërisht të garniturës aktuale që udhëheq me komunën e Tetovës. Më kujtohet fakti ose kërkesa e tyre në vitin 2008. Kërkonin edhe 3 ose 4 muaj afat, sepse pretendonin që do të punësojnë rreth 2000 shqiptar në administratë. Këtyre ditëve dëgjojmë që ujësjellsi do të rregullohet për 3 muaj. Mbeturinat ose menaxhimi me mbeturinat do të rregullohesh ka për 3 muaj të ardhshëm. Disa parkingje në për Tetovë gjithashtu do të rregullohen për 3 muaj. Ndriçimi publik, shkollat, sallat e kështu me radhë do të rregullohen për 3 muaj. Dhe lind pyetja, pse pikrisht kërkojnë 3 muaj? Dhe unë u mundova që të gjej një zgjidhje, dhe zgjidhja e vetme është që të propozojmë që vitet mos kenë 12 muaj, por kenë të 13 muaj dhe t'u del mandati i tyre për 3 muaj që gjithmonë kërkojnë shtesë. Ne në këto zgjedhje dalim me sloganin bashkë ndërtojmë, sepse duam t'i bashkë ndërtojmë, t'i ndërtojmë komunat tona, t'i bëjmë komunat të cilat do t'japin shërbime më kualitative për qytetarët. Ja është pikrisht pushteti lokal ai i cili më mirë din prioritetet për vendbanimet, më mirë din t'i artikuloj kërkesat e qytetarëve dhe bashkë edhe me qeverinë, edhe me partinë në pushtet, të mund edhe t'i realizoj ato prioritete. Gjithashtu, në mungesë të ofertës, në fillim të fushatës kishte dhe disa incidente veçanërisht në qytetin e Shkupit. Ne ato incidente i konsideruam dhe vazhdojmë t'i konsiderojmë si të inskenuara dhe të përgatitura pikrisht në përshtabet partijake. Ishte kjo
arsyeja që ata duheshtë të inskenojnë këto incidente, me qëllim që gjatë fushatës të mos merren me oferta, të mos merren me atë se çka duhet të bëjnë nëpër komunat dhe vendbanimet tona, por të merren me shantazhe dhe të merren me atë se shqiptarët janë të kërcënuar në Shkup, qeveria nuk din t'i mbrojë e kështu me radhë. Unë duke ju falenderuar juve për vëmendjen, për prezencën, duke falenderuar dhe përgëzuar edhe një herë shtabin komunal zgjedhor për kampanjën për cilën e organizon, ju bëj apel që më 24 mars të gjithë të dilni dhe të votoni të Uta Arifin dhe parcin e listës Isen Xhamaili, dhe në këtë mënyrë ju do të votoni platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe do të votoni programin në të cilin keni zgjidhje për problemet kryesore të Tetovës dhe vendbanimeve përreth, duke filluar nga Xhepçishti për Malsin e kështu me radhë deri në tek Reqica e Madhe. Edhe një herë ju ftoj që më 24 mars të votoni, kurse me 22 mars të gjithë sa jemi të dalim në qendër të Tetovës në tubimin përmbyllës të Bashkimit Demokratik për Integrim. Ju falenderoj për momentin.